Barnaturja e qendrës kryesore të mjekësisë familjare është e pajisur me të gjitha barerat esenciale të nevojshme. Edhe pse shpesh haste në mungesa, për momentin furnizimi në këtë barnature është në gjendje të mirë. Pacientët e ÇKMF-s mund të pajisen falas me barerat e nevojshme, me injeksione, infuzione, fasho dhe të gjitha gjërat esenciale që ju duhen. Farmacisti Arben Mehmeti thotë që në barnature tashmë gjendja është stabile edhe me insulinë, që më herët ka qenë në mungesë. Po të është pajisun me produkte medicinale, ashtë sa ka Ministria Shëndetësisë, shako në stok Ministria Shëndetësisë me gjithaj në të pajisun. Mungesa, gjithmonë ka mungesa, mirë për esencialet, ato cilat janë në listë dhe janë të nevojshme, janë gjitha. Për gjithësi, dhe më thonë për moshat e tretat, dhe më thonë ma tepër janë insulinat, barnat kardiovaskularë, dhe për tension të lartë, tullë, për moshat reja, do për fëmi, do më janë antibiotik të anegjetik, këto qëka që janë gjithën të, jemi të funizu mirë me to. Arben Mehmeti, farmacisti që ÇKMF-s, na ka folur edhe për buxhetin që i ndohet kësaj qendre dhe mbulueshmërin e barërave që arrijet me shumën për katëse. Ta është na funksionojmë me dy buxhete. Buxhete që ndohet prej Ministrisë Shëndetësisë, deri në vitet më hershme ka qenë i kufizuar, tash nuk është i kufizuar, është sipas nevojës, sipas kërkesave, në bazë planifikimit që ne bëjmë planifikimin, ka mundësi që na zvoglojnë, ka mundësi që na lënë, domthonë, nëse kemi lyp diçka enorme, domthonë e zvoglojnë, po prapa ato mirën me kërkesa emergjente, domthonë që asnjëherë nuk jesim rrapa dhe kemi buxhetin që vjen nëpërmjet drejtorisë së shëndetësisë, domthonë buxheti komunal. Prej Ministrisë së Shëndetësisë jemi pak kufizum sepse marrëm vetëm ato cilat janë në listën esenciale. Ndërsa prej buxhetit komunal nuk kemi kufizim, ato cilat janë të nevojshme, vonë me ato furnizome. Përveç barërave, barnaturja në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj ka sasi të mjaftueshme edhe të vaksinave. Jemi pajisur me vaksinat anti-COVID, COVID-19, me produkt Pfizer dhe AstraZeneca. Ka sasi dhe stok të mjaftueshëm dhe me vaksinat kundër gripit sezonal. Po dhe i kemë antiveperon, do në vaksinat kundër kafshimet gjarmet. Antitetanusin, do në për helmime ndryshme, për lëndime ndryshme, pa isin e në me gjitha. U tha se barnaturja që ÇKMF-s kohëve të fundit është pajisur me 18 lloje të barërave kardiovaskulare të cilat nuk janë gjendur më herët në këtë barnaturë, që nga vitin 1999.